Kompanitë po kërkojnë në të gjithë botën për depozitat e hidrogenit geologjik, që mund të përdoren si lëndë djegëse e pastër dhe një minier në Shqipëri mund të jap atyre të dhëna se ku të kërkojnë. Sipas faqes së specializuar në rrjet New Scientist, në fakt në një minier shqiptar është matur fluksi më i madh i gazit natyror të hidrogenit i regjistruar ndonjëherë. Gjetja mund të ndihmojë të zbulohet se ku mund të gjenden depozita nëntoksore të këtij karburanti të pastër. Sipas Laurent Trochet i Universitetit të Grenoble-Alpes në Francë, fluksi është me të vërtetë intensiv. Ai mati gazin në një pellgu gati 1 kilometër nën tokë dhe komentoi gjetjen si një jacuzzi. Kompanitë tani po kërkojnë për depozita të hidrogenit natyror në të gjithë botën si një burim karburanti të pastër, por provat për akumulime të mëdha të këtij hidrogeni janë të pakta. Shumica e pretendimeve për depozitat e mëdha të hidrogenit nën sipërfaqe mbështeten në ekstrapolim në vend të matjeve të drejtpërdrejta. Në kërkim të provave më thelbësore, Trochet dhe kolegët e tij zbritën në minierën e kromit të Bulqizës në Shqipëri, ku gazi hidrogenit që del nga shkëmbin ka shkaktuar disa shpërthime. Miniera ndodhet gjithashtu brenda një ekspozimi të shkëmbinjve të pasur me hekur, i njohur si ofiolit. Uji dihet se reagon me një shkëmb të tillë për të gjeneruar hidrogen në vende të tjera si Omani. Studiuesit zbuluan se gazi që fluskonte nga pishina ishte më shumë se 80% hidrogen me metan dhe një sasi të vogël azoti të përzier brenda. Ai rrithte me një shpejtësi prej 11 tonë në vit, pothuajse një renditje magnitude më e madhe se çdo rrjedhje tjetër e gazit të hidrogenit, të matur nga burimi në një pikë diku tjetër në sipërfaqen e tokës. Për të përcaktuar burimin e gazit, studiuesit modeluan edhe skenar të ndryshëm gjeologjik që mund të prodhonin një rrjedh të tillë. Ata zbuluan se skenari më i mundshëm ishte se gazi vinte nga një rezervuar më i thellë i hidrogenit të akumuluar në një defekt në minier, bazuar në gjeometrinë e gabimit. Ata vlerësojnë se ky rezervuar mban të paktën 5000 deri në 50000 ton hidrogen. Eric Gauchet, një gjeokemist i pavarur i fokusuar në hidrogenin natyror, u shpreh se ky është një nga vëllimet më të mëdha të hidrogenit natyror që është matur ndonjëherë, por ende nuk është një sasi e madhe sipas Jeffrey Ellis në shërbimin gjeologjik të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Megjithatë, provat për një akumulim të qëndrueshëm të hidrogenit mbështesin nocionin se shumë të epëruhet nën tokë, shtoi ai.